Armën e kujt e ke fshef këtu? Mas vrasjes si Luan Haradinajt, me 5 majt të 97-s, Ramushi kaloi mi qenë në grupin e këtyn e djemve. Dhe tu e anë atje mi qenë në Qershor, i thot Adrian, i thot, më kanë lodhë, thot, policia këtu, thot, e kom ma pistoletin e Luanit, thot, a mundet, thot, agime me ma qurë dhe intropoj. Po mërësi, ja, ku të shkojmë, bashkë të shkojmë. E kom hapë të këtu, e ka një kuadrat këtu, edhe e ka atje poshtë shumë thellë, e ka atje e liken që frymi, që thith ajrin e fut mrena. E kom shtjell një leska në këne, e kom fut atje mrena. Bile në ka ndodhë që ka qenë Qershori, ka bon qaf mali një rebesh i jashtë zakonshëm, edhe i kom thonë Adrian, vrap, se altia e kom hapë ton, e ka quë këta, e ka pështet, ka hi, e ka nëzire pështu, mi kjallë. Ka qenë një pistolet që më ka bo për shtypje një jetën teme, se unë kom pa armë, po, një pistolet e madhe, shumë e bukur, një kelato komplet, dhe ma në inoksidabile, shumë e bukur. Dhe pas ta ja u dhanë djeme, ja prunë, mi kjallë, batë silmime sa duket.